Patjetër që kanë ndikuar që të afrohet me 20% ai targeti për 900 euro, por edhe sikur të ishte sot 1000 euro ajo paga, le ta kishim indeksuar gjithë rënien e kursit të këmbimit, sot ajo strategji e hartuar 2 vite më parë nuk është e mjaftueshme. 900 euro që duhet i rishikuar, sepse 900 euro që vlente për 2021-shin kur ne patëm një rritje katastrofë çmimesh dhe nuk përballoheshin dot. Po ishim në periudhën e ishim në periudhën dhe ne duhet kishim ai studimi që ne përmendëm duhet të vazhdonte. Dhe sot ndoshta do të jetë 1200 euro ai objektivi i pagës në administratë, sepse sot turizmi vërtet i ka ato paga. 1200 euro për një shef të kamarierëve apo 1000 euro për dikë që kujdeset për lopët edhe për delet. Por thënë e kaluar ky debat. Nëse mund ta quajmë apo jo rritje pagash e para. Mund ta quajmë një indeksim pagash? Sepse faktikisht 20 vite që nga viti 2005, pra kemi 2 palë apo 3 palë, si doni që ta quajmë 4 palë qeveri të përfshira, të cilat historikisht e kanë shfrytzuar administratën publike si një makineri për të përfituar vota, sepse të fusim njerëz në punë, bashkitë po ashtu, jo vetëm pjesa administratës shtetërore, dhe çfarë ka ndodhur është që kanë mbetur pagat e ulët.